Kjo pjesa këtu është shumë e bukur, a më pëlqen kjo farë rruga gjarpërore këndej në autostradën Milot Kukës. Temperatura 10 gradë Celsius, 16 e 5 minuta e krymë vizitën në Shqipëri. Tash jena tu u kthy për Prishtina City Check. E, në Tiranë ke 16 gradë, vran po 16. Kë. Ver, ver. Në Prishtinë duhet jetë atje me 2-3 gradë, 4 gradë. Shi, çfarë malet. O, ju malet e Shqipërisë. E, perfekt, a? Na ka pështu Sali Berisha me si të autostradën se e ka në plako. Veç që shkon edhe pi aty ku përfundon pi Rrëshenit deri në Milot, më konë edhe aty autostradë perfekt i shkon. Mos më maltretu se aty o kilometra o bollëron vit që aty me vozit. Se edhe nuk ka është rrugë me vijë plot, në shumicën e rasteve është vijë plot ter, a shumë të rike. Aty edhe një herë e kam pas hongër aty plako. Është një rrugë e drejtë aty vijë plot të futa, vjen unë. Unë e di si shpetova plako. Çek.